I wouldn't read too much into the timing of this. Nuk do t'i kushtoja rëndësi momentit kohor, por ajo që ka rëndësi është serioziteti me cilin e marrin Shtetet e Bashkuara çështjen e korrupsionit publik. Kjo është një dëshmi e angazhimit ton për të përdorur ato instrumenta që kemi të disponueshme, përfshirë sanksione sipas nevojës, me qëllim forcimin e luftës ndaj korrupsionit publik dhe për të siguruar se ka llogaridhënie për ata që abuzojnë me besimin e publikut. To ensure that there is accountability for those who abuse the public trust. Mr. Berisha abused a position of public trust to enrich himself, to enrich his family members, to enrich his political allies and supporters. Zoti Berisha abuzoi me pozitën e besimit të publikut për të pasuruar veten, për të pasuruar antarët e familjes së tij, për të pasuruar aleatët politik të mbështetësit. Shtetet e Bashkuara e marrin çështjen e korrupsionit publik shumë seriozisht. Ky është një ndër instrumentat që ne kemi për të luftuar korrupsionin publik. Ne i qëndrojmë në krah popullit shqiptar kundër korrupsionit publik. Dhe përcaktimi i Zotit Berisha që e bën atë të pakualifikuar për një vizë për në Shtetet e Bashkuara, i bën antarët e afërm të familjes së tij të pakualifikuar për vizat drejt Shteteve të Bashkuara, është një dëshmi e këtij angazhimi.